Çmimi shitjes së paketës së cigareve do të rritet me 20 lekë, kjo në kundërshtim me atë çfarë ligji parashikon. Akciza e cigareve ndryshon në muajin janar dhe rrjedhimisht edhe çmimi shitjes së tyre, por ky ndryshim në vlerë është aplikuar 5 javë më herët. Rritjen e unifikuar me 20 lekë për paketë e kanë bërë disa marka të njohura që shesin cigare në vendin tonë. Theksojmë se aktualisht paketa më e shtrenjtë në vend shitet me çmimin maksimal 380 lekë, bazuar në një studim të realizuar së fundmi nga DSA. 1 në 4 të rritur në Shqipëri konsumojnë duhan, apo e thënë ndryshe, 25% e popullsisë madhore, duke i shkaktuar vetes dëme shëndetësore dhe ekonomike.